Arcan, a jeni me gjelozio apo delfina edhe tregona kur ka ndodh një qmendori nga gjelozia? Në fakt, nuk jam gjeloz shumë asonas as delfina, me që prej fillimit e kemi dasht njëri tjetërin, e kemi kuptu njëri tjetërin, edhe e kemi fitu besimin e njëri tjetërit, edhe kemi mësu shumë për njëri tjetërit, po mdoj, ato që jam sot une, në personalitetin tem ka ndiku edhe delfina, po besimi që te ndërta në lidhe ka shumë shumë rëndësi, pra, unë me delfinën kemi investu shumë në besim, edhe besimi ma ndejna ka ofru këto. Unë, dorën zemë, nuk e kam shumë letë, po mdoj, nëse 2 milion shqiptarë të akqyrin gërunë gjdo mëngjes në televizion, nuk është shaj shumë e mirë, po unë jam krenar me punët që ka bo, jam krenar me profesionin që ka zgjedhë, edhe që ka është e qudirshme, në fakt për të tjerë, po jo për mu, edhe që më bënë mu një mirë, delfina gjithmonë merë komente pozitive, edhe prej meshkujve, edhe prej femrave, edhe prej njerëzve më të moshumë. Pra, në këtë pjesë ndihem shumë rahat, sepse delfinën e dojnë si delfin që del në kran dhe unë jam shumë i lumtur edhe krenar, edhe nuk kam nevojë me qenë shumë gjeloz. E delfina është gjeloze? Delfina nuk është gjeloze për shkak besimit që e kemi kriju. Edhe delfina, si më thonë, e din që dy janë me madhonu në zgudzoj me këqyti të rëkona, pëdhem. Edhe, për çka me rëndësishme, na ja kemi qitë edhe një kriter njëri tjerët. Dhe më thonë, nëse gjenë dykun ma mirë, Shko. Po deri sot, edhe besoj deri sa të vdesëm ma të mirë se delfin nuk e gjej. Okej, okay, shumë. Cilin nga politikanët e Kosovës nuk mundesh me duru fare, sepse me ndonë që gënjeshtra? Po ndoj, gënjeshtra në politikë është mjet i komunikimit. Ne që jemi nga zëtari, ne gjithmonë mundohme me marë deri të e vërteta, ndërsa kur jenë politikë, ti mundohme me manipulu të vërtetën. Pra, ideja në Kosovë që politikanin nuk rranë, ose nuk gënjenë, është utopike, do më thonë politikanë gjithmonë gënjenë edhe rrë. E cilin nuk e duran? Po, a dyqysh... Nëse e këtej, më cilin? Une, nëse du të me përmen emra, une mendoj që kam shumë problem me njerës që kryojnë pritje artificiale, edhe mandej nuk i realizojnë ato pritje. Edhe problemin e vetëm që kam me kryministën Kurti në këtë pik, është pikrishë kjo, që ka kryu pritje, ma të mëdhaja se sa që mundet me jetësu edhe me i realizu. Sepse me i realizu priti që i ka kriju, a i du të me qenë magjestare. Magjestar nuk është.